A vriti Sokol Olldashi? Azem Hajdar, Sokol Olldashi, këto ne e dim. I ka vra Sali Berisha. O, zotni, i ka vra Sali Berisha. Sokol Olldashin edhe Azem Hajdarin. Sali Berisha vra dhe Tropojën. Sa janë vra në Tropojë? Po. Janë mbyllë, janë po. mbyllë shtëpia në Tropojë, zotni. Haklajt, po. Azem Hajdari që i parë. Mase i Fatmir Haklaj e kompanie, ja mbylli shtëpinë. I, i ke në gazet, më zotni. I ke në gazet, kërkoj gazetat para 20 viteve, 30 viteve, i ke në gazet, që gjithë. Të shkruar në gazet i ke, i ke lexu ti. Si ke ke bon shkollën, i ke Jo, s'kam pas lexuar, ah. kam qenë abetare apo. Kërkoj se në gjen. Për pjesën e në fakt të, të zotit Olldashi, Nesër prap, mirë? Program tjetër nesër. Të, të pjesë së Sokol Olldashit, t'ju tregoj diçka edhe kjo është është e sinqertë. Është e sinqertë sepse unë kam udhëtuar me babain e një deputeteje në zonën e jugut, i